ti ti. E digjon ti apo nuk digjon? Po bie dera. O, fash se po bite te filmi. Po qa filmi o pa, zemi të pa futbol? O, fash se ishte film me futbol. E sotin bo që nga gjithë, ta shi e gjithën me i ratë derës, ta shi që filloj neshja. Po qa filloj neshja minutë nëse shtatë? Të apë derë, bra. Po përse të apë derë? Po kush? Ti. Se ti? Po kush? Unë. Shumë bugur, shko apë derë. Shko apë ti, principesha, se me këte nuk merë shvesh. Nuk kam dërmën të lëviz nga këtu, dedi, okej? Okay? A që mjeni po bashkë ju mu, do t'a bëjmë këshu, pra, do shtim. Kuj ti bje vjeta, është e vërteta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Po prit mërë vlaj, sa të pëzgjilim, kush do t'hapi derën? Po e lasht ashi, edhe i herë nga fillimi. Kam një kuti me brombo shok. Qa tu më të qa nga fillimi? 9 vjetë, ty të rapët tani, hajde, qo i kap derën, hajde. Po qohem vetëm se mbo mirë me lvizi që nga veni. Qao për ti për këta, qao. Dhe po qohem unë adu. Pa. Që ka u ba? Po nuk shof më këtu gjithë pjorë kësini. Mos! U shesh më dedi? Freti! Hash? Freti! Kush më? Kush freti? Freti për freti! O, po hape derën se të gjoj që ka njërës brënda. Freti jam, Freti, hape. Kush është Freti? Ba, kush është ky Freti? Freti është aji që ka marketin, i ka mblek borgj. Aji që ka marketin nuk e ka emri Freti, e ka i lirë. O, jo, ky marketi të laqës më. Marketi të senatoriumi. Shpun këti të në senatoriumi? Po nga që këtu më laqë nuk bjabin më borgj, se më pas ka dal nami që unë t'i vonohëm. Nese, shkoj marë të senatoriumi këto ushqimet, se i them jam i të smurë aty, i vjen kesh, i dhimsen, edhe mjabin borsh. Seriozisht e ke? Po mi gjitho ushqime, fruta perimet në senatorium, shko një merë? Jo, fruta perimet i morë të spitali ushtarak. Alo. Alo. Po? Ju shqetsoj? Jo, më qam shqetsoj në shpia, mun. Po pëse sa apderëm, pra? Alo! Ku shqeba, la? Freti jam. Freti, kë këtë era? Ore, seriozisht e keni qëshmo kë Freti që pas keni frikju? Lërë mëse hape vetë, e si aroj unë. Urdhëro, mister, qërë doni? Êshtë familja Starike. No, e keni gabim, goodbye, mbje keq. Ja, shmëmbe. Sa e mirë që je, o zoti, mo, po zizë më shkojnë menë, mo përpara, mu na hoqë qafe, bravo! Ne. Alo! Alo, përshëndetje, jam komshiu sipër, dikush ju ka hedhur një qese me plerat e dera. Qare? Ja pas kanë hedhur një qese me plerat e dera! Kush e shua? Kush t'im bot? Kush e ka... Ha ha! Ha ha! Ha ha! Se sa hap derën, mërbur? Shikot kërë, po ta hapë, pra jaku e ke. O pra, po pas 4 orësh. Se dhe, ti do t'ja plogarion, se kur do hap derën shpitive, ti që ke, që i pjetë derës aty, 4 orë, bëbëm, që dobër ti tjetëri! Masa ro që i kemi lek borgë ati! Urdhroni brënda, ju luta, masa rinja ty të dera, a, vishini, me gjithë këfuc! Jo, s'ka nevoj. Si u bë i buritezës? Kush va? Buritezës që është në senatorium. A, buritezës! Sa është të pëmë flisje për atë tezës që këmë beqare. Nuk e ti me të thonë drejten, e kom pjan me ardhë me vizitu, se kam dash me të cilë dhe ato legë të ty, po për zotin ke kap që ngusht, se kam dalë pa portofol nga shpia. Mos e vri mëndje, nuk kam ardhur për borgjin. O? Po. S'ka ardhë për borgjin? Po pra. Po për qa ke ardhë për po? A isha atë ditë të dyqanim. Po. I ke me nëzitim. Po? Harove qatrëm. Jej maf. Dhe thash, me që po kaloj, këte po i lëdhe qatrëm. Jej maf. Hajde, futu për... Jo. Po të futesh të... Po jo tani se kam shumë pun, kam shumë pun. Qa punë është ke? Ka ruar njeri kapelen, duhet t'ja qoj dhe ati. Mirë, Fredo! Gjithë mira! Kalofshi mirë! Do t'mërë telefon! Miru pafshim! Do t'vitë si janë lekët! Për kokës bërgë derit që do t'i si janë lekët! Do t'mërë telefon! Pjafshi i qik të numri këti që të shion se më saroj? Po mirë, qarë fitove nga gjithë kjo gjë që i bëre? Qarë fitove? E? Qarë fitove? Qarë fitove?
Këtë qatër më se se shë imja!